Presidenti Vučić në një konferencë për gazetarët e kësaj shpyetur për asociacionin, ka thënë që asociacioni do të themelohet me këtë qeveri apo atë të ardhshmen. A është ky edhe një mesazh indirekt edhe për kryeministren Kurte? Asociacioni do të formohet se pa dik nuk po mundësi të shpëtohet prej ti, për shkak se është në shkruar marrëveshja 2013, është verifikuar 2015, dhe vetë kryeministri Kurti e ka pranuar marrëveshjen ose planin franko-gjerman dhe planin e implementimit të ulë, të cilat e kanë në mënyrë eksplicite brenda formimin e asociacionit. Çështja është që vetëm duhet të ishte referenca të gjykata kushtetuese që asociacionit të formohet pa pas kompetenca ekzekutive. Amerikanët kanë dhënë garancione që asociacioni nuk do të ketë kompetenca ekzekutive dhe unë jam i bindur që duhet të besohet sepse Amerikanët nuk kanë marrë pjesë në formimin e këtij shteti për ta bërë shtet të dështuar, por për ta bërë shtet të suksesshëm, por brenda aleancës veri atlantike. Kështu që në këtë kuptim, unë besoj që ai kompromis duhet të bëhet për arsye se është obligim ndërkombëtar i Kosovës, për arsye se është rruga për me integru Kosovën në sferën euroatlantike dhe për arsye edhe humane, sepse serbët e Kosovës ende nuk janë integruar në shtetin tonë dhe duhet të gjenden modalitet, mënyra, se si ata të pranojnë shtetin tonë dhe të shkuden nga influenca serbe. Pra kjo është rruga e vetme dhe këte e ka dhe plani franko-gjerman, cilin Kurti e ka miratuar. Situata është, po thamë, nivel të absurditetit, që Kurti jo vetëm nuk i pranon marrëveshjet e mahershme të qeverive të Kosovës vitit 2013 dhe 2015, por nuk e pranon as planin franko-gjerman dhe planin e implementimit të cilat i ka pranuar vetë. Dhe kjo pastaj thjesht bashkinë ndërkombëtare, në këtë rast edhe amerikan dhe evropian, i ka mërzitur, i ka zemruar, sepse ata punojnë në atë mënyrë që kur merren disa obligime, ato duhet të kryhen. Prandaj unë jemi bindur që ai asociacion do të formohet me Kurtin apo Kurtin, ai do të formohet në një moment ku kjo do të jetë, si më thonë, e mundshme. Por që mund të shmanget Kosova formimin e asociacionit, këtë unë jam i bindur që çdo kush duhet ta ketë qartë që nuk mund të shmanget, sepse është edhe obligim ndërkombëtar, është edhe kërkesë e komunitetit euroatlantik dhe është edhe një kërkesë imanente e vetë për vetë Kosovës që duhet të kenë disa garancione për të ruajtur identitetin edhe subjektivitetin e tyre gjysor, kulturor, arsimor, po pse jo edhe politik. Profesor, në rast se nuk pranohet pra propozimi nga ana e qeverisë Kurti, nga vetë kryeministri Kurti, propozimin që e dhanë dy emisarët, a rrezikon që të rrëzohet e të bie qeveria? Kjo pastaj mbetet në dorën e vetë Kurti dhe televizis vetë vendosje, sepse bindja jeme personale, është natyrisht për nuk klas si politikan, po klas vetëm si observatori zhvillime politike, pra bindja jeme thellë është që opozita asë nuk duhet të provoj të arzën qeverin, sepse Kurti duhet të balafaqohet me përgjegjësitë e veta, aje ka pranuar planin franko-gjerman dhe planin e implementimit të ohërit, dhe duhet të zbatoj vetë, aje në fakt duhet balafaqohet edhe me elektoratin e vetë, të cilit i ka dhënë premtime të shumta dhe nuk i ka zbatuar. Pra, momentalisht, unë besoj që qeveria vetëm mund të vetë rëzohet dhe nuk ka nevojë të tentohet rëzimi përmes mocioneve të mosbesimit. Ata që kërkojnë bile rëzimin e ti, unë jam i bindën që projektojnë që të kjetë zgjedhje dhe mandej të eventualisht të futen qeveri me Kurti nëse diçka të tillë, janë kalkulimet që partit din të bojnë. Ajo që unë mendoj që në këtë moment është ma e mira për Kosovë, është që Kurti të ndryshoj kursin, pra Kurti të pranoj të rekomandimet amerikane dhe evropiane, të filloj të zbatoj dhe tyrat që i ka morë, me planin franko-gjerman dhe me marrëveshjen e ohrit, dhe të filloj të ndrejsh marrëdhëniet me komunitetin ndërkombëtar, ta shpëtoj vendin nga izolimi, të shmong zgjedhjet, ta shmong rrëzimin e qeverisë edhe ta çoj mandatin deri në fund. Kjo do të ishte gjëja më e mirë për Kosovën, sepse e vërteta është
që zgjidhjet vetëm sa fusin edhe një polarizim matman shoqëri për shkak se partit pastaj fillojnë luftën për vota dhe krahas krizës që kena në veri, ku s'kena kur far kontroli, faktikisht krijohet kriza edhe mbrenda dhe kjo vetëm do ta bënte gjendjen edhe më të keqe. Qysh kanë më majtë zgjidhjet për shembull parlamentare kur veri është jashtë kontrollit edhe kur për shembull atje ta zëm serbët të bojkotojnë zgjidhjet. Pra, para se të rehabilitohen marrëdhëniet me komunitetin serb, para se të rehabilitohen marrëdhëniet me komunitetin ndërkombëtar, unë mendoj se zgjidhjet që do të bëheshin do të ishin një version i këtyre zgjidhjeve që i pam komunale në katër komunat që nuk ofrojnë kurfar zgjidhjeje. Mirë po, në rast se organizohen zgjedhje të reja, a ekziston përsëri rreziku që të bojkotohen